sigurisht po. Po dhe din 100 dit i ke bërë, si jam plotin dhe 100 dit. Një qeni muna asod. Edhe ti, ko gjaj ke bërë do dit? Pe jo, për juve sigur kam qenë fillim. Ko? Seriozisht po, a disa ma ti mdove që ke hy? Po, kur shkon mirë situata kështu. Sa i bune ti? 2 muaj i ke bërë? Jo, ko. Pa u? Visi mi mban datat. Se vras më në shumë. Visi. O bledo. Hajde qëtu, hajde. Ja se dollim aty në diell. Po edhe këtu ka diell. Jo, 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 ulo atje se ka më shumë diell atje. Dua ta marr gjithë energjinë. Hajde, hajde qëtu. Hajde se po t'i rësori. Kush? Qetësori. Një vjeri me këtë emër. Po hajde më se të kaloj mërzia dhe ty o burë. Hajde. Kam jetë në time. Më mërzi në gjatë o ti, bledi. O, se më dojgji. E mi rri aty, o bledi rri aty ku je, ma se vjen shumë për skunder. Po, zgudzon të marrë. Doli tekila, apo akoma e dru? Kur zgudzon me arë qëtu? I doli tekila, apo është dru akoma? A? Tekila i ka dal, apo është dru? Na ka dal tekila, na ka dal. Jo ty, jo aty e. Asa, hyri tekila, jo na dal. Ku që edhe tekila që pim? Sa, shkojsh atë e sjallë që mos. Na flajtu ma herët. Këta kanë nejt halua. Okay. Ka hëlluash gjeli parë, këta ishin të tunë. Në dhe unë dinda që, pas të ajo është E, është një gjelë që kënojnë vakte pa vakte. Më së logaret një ato, edhe ajo është banë ori bigur atë. A ishë është gjeli bigut. Gjeli i bigut është dajtë. Gjeli vlajtë mathe, më banë shupën nga trua neve. Ne nga fshati që punojmë me gjela, nga ka fënë atë, nga i bëllëmsh.